Ky është Julian Sinanaj. Vrasësi me pagesë i akuzuar për një sër ngjarjesh kriminale u shfaq për herë të parë publikisht teksa u paraqit në sallën e gjyqit në masa të rrepta sigurie. Në dukje i qetë dhe me syze optike, Julian Sinanaj ka pak ngjashmëri me portretin e fotove që u publikua në media pas arrestimit të tij. Sinana, i cili mban edhe statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, u solli veçuar nga të akuzuarit e tjerë në sallën e gjyqit dhe nuk u vendos në kafazin e hekurt ku qëndronin anëtarët e tjerë të të ashtu quajturës bande Tritolit. Ai shoqërohej nga 4 efektiv policie. Të pranishëm në seancë ishin edhe i penduari Ndriçim Gjokona, si dhe të akuzuarit Marion Mitro, Andon dhe Erion Mhillaj, ndërsa mungonte biznesmeni Ilija Karçini, i cili është nën hetim si porositës për vrasjen e mbetur në tentativë të biznesmenit të gazit Pirobare. Grupi kriminal akuzohet për një serë veprash kriminale të kryera me pagesë. Por megjithë praninë të akuzuarve në sallë, trupa gjyqësore vendosi të shtyjë seancën për datën 4 dhjetor, me argumentin se një prej të akuzuarve, Genis Mhillaj, i cili është ende në kërkim, nuk ishte njoftuar për seancë dhe përpasoi mungonte avokati i tij mbrojtës.